Nderimi i terroristëve të Banjskës në sheshin e Mitrovicës Veriore i kushtoi shtrenjtë serbit Siniša Vasić. Pjesëtari serbi i policisë së Kosovës, 3 muaj pasi ka ndezur qirin për terroristët e Banjskës, i u desh ta heq uniformën e policisë së Kosovës. Siç duket e papranueshme ka qenë prezenca e tij në organizimin e datës 26 shtator, veç 2 ditë pas ulmit terrorist ndaj policisë së Kosovës, ku mbeti i vrar policia Frim Bunjaku, për çka burimet e televizionit Dukagjini bëjnë me dije se Vasić tashmë është përjashtuar nga policia. Për këtë rast, fillimisht kishte raportuar ekskluzivisht televizionit Dukagjini, ndërsa kishte siguruar dhe pamjet ku Siniša Vasić shihej duke u dhënë lamtëmirën e fundit terroristëve. Dukagjini ka adresuar pyetje edhe tek policia e Kosovës, por nga ky institucion kanë thënë se i njëjti tashmë është suspenduar. Referuar kërkesës suaj ju njoftojmë se zyrtari në fjalë, sipas procedurave të parapara të PK-s, është suspenduar. Pos kësaj, televizioni ka adresuar edhe pyetje të tjera për këtë rast, por policia nuk ka kthyer përgjigje në pyetjet rreth shkeljeve disiplinore të këtij zyrtari policor, ndërkohë që nuk ka mohuar se largimi i tij ka ardhur pas raportimit për pjesëmarrjen e tij në atë organizim. Bile Bërish, kryeshefin e IPK-s, Valdet Hoxha, për raportimin e medjave, ky akt do të mbetej i fshehur, përderisa thotë se pavarësisht gradave, të gjithë duhet të përfundojnë njëjtë si Siniša Vasić pas veprimeve të tilla. I bazuar në ligj dhe vendim meritor, por po besoj që në këtë vendimarrje rol të rëndësishëm kanë luajtur edhe mediat, pra konkretisht jo, për ndryshe nuk besoj se do të kishim një epilog të tillë. Parësisht etniteti të tij dhe gradave duhet të trajtohet një hetimi të mirëfillt dhe nëse vërtetohet që të njëjtit kanë kryer shkelje, të merren masat adekuate në raport dhe në proporcion me shkeljen e bërë. Ndërkohë, njohësi i çështjeve të sigurisë Drizan Shala vlerëson se ky pjesëtar, por edhe të tjerë që kanë cënuar në këtë formë shtetin e Kosovës, duhet të largohen përfundimisht nga policia. Ndaj këtyre pjesëtarëve, policia e Kosovës duhet të ndërmend se veprimet e caktuara administrative për t'i larguar nga detyra e funksionimit të tyre si zyrtar policor, meqense ata janë të veshur me uniformën dhe me petkun zyrtar të policisë së Kosovës, po i kontribuojnë dhe i shërbejnë strukturave paralele të serbisë të mbështetur dhe të veshur të dërguara nga ana e Beogradit zyrtare. Ngjarja 26 shtatorit, për të cilin Siniša Vasić është përjashtuar nga policia, erdhi si pasojë sulmit terrorist në Banjsk më 24 shtator, ku të vrarë mbetën 3 pjesëtar të grupit që e komandonte Milan Radojčić.